Në kuadër të mbledhjes së parë të përbashkët mes qeverive Shqipëri-Itali, kryeministri Edi Rama është përgjigjur nëse është penduar për marrëveshjen me Italinë për kampin e Gjadrit. I pyetur nga një gazetar italian, Rama u shpreh se nuk ka asnjë pendes, teksa ironizoi duke thënë se kjo pyetje i bëhet prej 2 vitesh. Ju më pyesni nëse jam penduar, po nëse nuk jeni penduar që bëni ju për 2 vjetësh të njëjtën pyetje, si mund të pendohem unë që kam bërë dhe 100 gjëra të tjera së bashku me kryeministren tuaj. Dhe nuk di të them se çfarë do të kuptojnë ata që do të ndjekin kronikën e përgatitur nga jo, sepse këtu u fol për shumë projekte të përbashkëta. Edhe kryeministri italiane Giorgia Meloni cilësoi si revolucionare zgjidhjen për emigrantët në kampin e Gjadrit dhe se po merret si shembull edhe nga shumë vende të Bashkimit Evropian. Shikoni, në radhë të parë dua t'ju them që e di mirë që opozita mendon që kjo nismë nuk ka qenë dhe nuk është një nismë efikase sepse e dim qëndrimin e pozitës për sa i takon menaxhimit të flukseve të migracionit, por ajo që ju them është që pavarësisht se në Itali kjo gjë bën të diskutohet shumë, në Evropë ekziston një grup i cili ka tashmë shumicën e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian që mblidhet për të folur për migracionin përpara çdo takimi të Këshillit Evropian dhe që nis pikërisht nga vullneti për të gjetur zgjidhje novatore për trajtimin e fluksit të migracionit. Është një grup i cili u krijua për të përgjigjur dhe përsëritur modele si ato të protokollit Itali-Shqipëri. Ne i dim arsyet se pse nuk ka funksionuar protokolli siç duhet të kishte funksionuar deri më tani. Sigurisht, protokolli do të funksionojë kur të futet në lojë pakti marrëveshje e re për azilin. Sigurisht, do studiohen zgjidhje më të mira për të përdorur sa më mirë dhe afatet e mbetura. Meloni shtoi se protokolli do të funksionojë edhe më mirë me hyrje në fuqi të paktit.